Dua të njoh vetëm ty, mes Rrushes dhe Mikeles, ja çfarë vendosi Erjoni. Në puntatën e dieshme, Erjoni është deklaruar për Mikelën duke ndërprerë kështu takimet me Rrushen. Ai bërë një takim me Rrushen duke I thënë se pavarësisht lidhjes që kanë pasur 5 vjet më parë, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk ka mundësi që njohja e tyre të vijojë pasi ndjenjat duhet të ngelin aty ku janë. Ai kërkoi që të vazhdojnë misinë e tyre. Pas bisedës me Rrushen, Erjoni dha deklaratën për Mikelën në mënyrën më të bukur. Studioja u mbush me petale, teksa Mikela dhe Erjoni kërcenin me njëri tjetrin. Të dy konkurentët e mbyllën momentin me një puthje.